Partia Socialiste është pro dhe mbështet kufizimin e imuniteteve në vendin tonë. Ajo, çfarë ne kërkojmë, është përmbushje detyrimeve që Shqipëria ka ndaj Bashkimit Evropian. Një nga detyrat që Brukseli ka lënë qeverisë së Liberishës është të siguroj një sistem drejtësie të pavarur dhe të shënjos kulturën e pandëshkueshmërisë. Pikërisht, këtë kërkon dhe Partia Socialiste, krahas ndryshimit kushtetutës për të kufizuar imunitetet, të diskutojmë edhe ato ndryshime që sigurojnë pavarësinë e drejtësisë, luftën ndaj korrupsionit dhe të shërnjosin e kulturës së pandëshkueshmërisë në vendin tonë. Partia Socialiste i bën thirrje Sali Berishës të diskutojë propozimet tona që jo vetëm kufizojnë imunitetin, por dhe ndihmojnë një drejtësi të pavarur. Nëse do që vendi ynë të integrohet sa më shpejt Bashkimin Evropian, ai do duhet të reflektojë dhe dalë në gjashtë gush, mos ta kthejë një ditë fatkeqësie për vendin tonë. Faleminderit.